Mirë mbrëma të dashur të lëshikues, po këthehemi me sezonën e re të emisionit personale, ku pos rëfimeve të personaliteteve të shquara vendore dhe po ashtu edhe të huaj, do të kemi në vazhdimësi edhe temat të tjera jo personale, pra do të trajtojmë edhe çështjet e cilat vijnë nga politika, nga jeta sociale, nga ekonomia, e po ashtu edhe nga kultura vendore dhe ajo e huaj. Sonte do e sjellim një rëfim që nuk e keni dëgjuar më parë, kështu do mundohemi pra të gjejmë edhe mysafirët të cilët kanë qëndruar shpesh herë në sfond, por që kontributi tyre ka qenë mjaft i madh, sidomos në kohët më të vështira për popullin shqiptar. Periudha e viteve 1990-99 ka qenë jashtëzakonisht e vështirë për avokatët e po ashtu edhe për sistemin e drejtësisë në Kosovë, si rezultat i shtypjes së ushtruar nga regjimi jugoslav, sidomos në vitet e fundit të kësaj dekade. Avokatët shqiptar janë përballur me presione të jashtëzakonshme, si dhe me rreziqe të mëdha në përpjekje për të mbrojtur të drejtat e klienteve të tyre. Ata janë gjendur shpeshherë të marginalizuar dhe u detyruan të vepronin në kushte jashtëzakonisht të vështira, shpeshherë edhe në ilegalitet. I tillë ka qenë edhe mysafiri im sonte, i cili fal kontributit të tij ka dalë faqebardh, pra nga kjo periudhë e vështirë, e natyrisht që profesionin e avokatit e ka vazhduar edhe pas luftës, pra njihet për këtë pjesë, pra vitet 1990-99, që e thashtë në fillim periudhën mjaft të vështirë, edhe si avokati një prej veprimtareve të shquar të çështjes sonë kombëtare u Këshin Hotit. Fjala është për avokatin Hazër Susuri. Mbrëma, mirëserdhët. Mbrëma, mirëserdhët. Është kënaqësi t'ju kem në studion e emisionit personale, pra jeni për herë të parë për të sjellur rrëfimin tuaj, i cili natyrisht që është i ngjajshëm edhe për një pjesë tjetër të bashkëruktarëve tuaj, të kolegëve tuaj, qoftë avokat apo edhe të profesioneve të tjera. Pra keni qenë avokat edhe i Ukshin Hotit. Si përshkruani këtë periudhë të vështirë, pra, si ka qenë kjo me disa fjalë, pra, në 1999? Periudha e viteve 1990-1999 ka qenë njëra prej periudhave më të rënda të popullit shqiptar në riokupimin e pushtetit të Serbisë. Avokatët në këtë periudhë kanë luajtur rolin e tyre revolucionar në drejtim të mbajtjes së dinjitetit të popullit, e veçanërisht avokatët në drejtim të mbrojtjes të shtetësve shqiptar të cëtë kanë qenë të arrestuar, të ndjekur nga ana e pushtetit sërb. Kështu që në këtë periudhë, pa marë parasysh se çfarë rezistence ka ekzistuar nga ana e pushtetit sërb, shqiptarët dhe grupi avokatëve në Prizren dhe në tërë Kosovën ka qenë këmbëngulës në luftimin e dukurive të rënda okupuese të okupatorit sërb. Dhe në këtë drejtim, në shumicën e çështjeve penale të iniciuara pa bazë ligjore dhe pa drejtësi, grupi avokatëve dhe avokatët kanë patur suksese përkatëse. Një prej rasteve më eklatante i cili mund të veçohet, e kisha përmendur çështjen Hoti, përkatësisht të Ukshin Hotit, veprimtarit të çështjes kombëtare shqiptare, i cili me këmbëngulsin e ti ka luftuar në drejtim të dëbimit të okupatorit sërb nga teritori i Kosovës. Si luftuat për herë të parë veprimtarin e çështjes kombëtare Ukshin Hoti? Për herë të parë, Ukshin Hotin e kam takuar në burgun e Dubravës, ku ka qenë i arrestuar nga policia sërbe, përkatësisht në bastë urdhres të qyshtarit. Hetues me vendim të veçantë është bajtur në parabik përgjim. Aty jam njoftuar dhe me lutjen e vllaut ti që t'jem avokat mbrojtësi ti, të cë lutje e kam marrë me knatësi dhe me një përkujdesit të madhe për atë arsy se bëj fjalë për një personalitet të rëndësishëm të
popullit shqiptar i cili ishte në drejtim të ngadhnimit të synimeve të popullit dhe synimeve të tia të cëti ka pas për të pastër të në drejtim të themelimit të Republikës e Kosovës dhe funksionimit të saj në tërë teritorin e saj. Qfar u tha ashtu në takimin e parë? Qfar kujtoni momente? Në takimin e parë, a i tërsisht u pajtua për mbrojtjen të cilën e për mbrojtjen në çështjen e tij penale, duke më njoftuar për akuzat të cilat i vihen në mënyrë të pabazë në procedurën e hetimeve. Në që drejtim ka pas presionit të mëdhaja, mirë pa ka qenë këmë gurës dhe asti presionit të organeve të pushtetit sërb nuk ju ka përkullur. Dyshimi themelor për ndjekjen e ti penale ka qenë sepse a i ishte antari Unikombit, një partije shqiptare në Kosovë, cilë u themeluet gjatë periudhës së okupimit sërbë dhe në drejtim a i ishte edhe kandidat për kryetar të saj. Këtë drejtim e pat përgaditur edhe platformën politike për shlirimin e Kosovës nga okupatorit sërbë. Dhe kjo ka qenë edhe elementi e thelpsoria. E akta kuzën për shfare ka pos? Akta kuzën kryekpust ka qenë për shkak të pretendimit për shkëputjen e Kosovës nga Republika Federale Jugoslaviste atërshme dhe të Serbis me qëllim të themelimit të Republikës së Kosovës. Në që drejtim pra, akuza ka shkuar deri në fund të mbajtës së gjykimit dhe në drejtim edhe ju ka shqiptu dënimi përkatës. Çfarë kujtoni nga seancat, pra, kur keni marrë pjesë në gjykimit e ti, është interesante, që janë bërë këtë? Është interesante të përmendet se Ukshinoti ka qenë këmë gullës dhe dinjitos në kërkesat e tija. Në asnjë moment nuk ju ka përkullur as qyshtarit, as prokurorit, por ka ngelur pranë pretendimit e ti se Republika e Kosovës duhet të funksionoj në teritorin e saj dhe se Serbia këtu është e ardhur dhe me të gjitha forcat e tija dhe të bashkëdhetarëve të tij dhe qytetarëve të Kosovës ne do të jemi këmbgulët që t'ju dëbojmë prej këtyre teritoreve. Në këtë drejtim, pra kështu ka pasur edhe fjalimet e tij. Në këtë tezë të fjalimeve të tija ai nuk ka lëshua as pak pe. Jo vetëm atë, mirë po dhe gjatë vujtjes së dënimeve në buxhet të ndryshme të Serbisë, sikur se në Sremska Mitrovic, pastaj në Nish, më rëmëmend gardienve me cët ka pas afërsi të ngushtë të bisedave, ja u skjaron të se qka do në thotë Republika e Kosovës dhe për çka ka luftuar ai, duke i binda ta se ata duhet të pranojnë Republikën e Kosovës për atë arsye se popullit shqiptar i takon Republika e Kosovës. Dhe na drejtim edhe pretendimi për bashkimin me Shqipërinë. Ka pasur kështu shkelje të procedurave, pra të drejtave të njeriut gjatë këtyre seancave, po ashtu edhe gjatë gjykimit të tinë përgjësi? Po, që ka patur. Keni pasur në shta mundësi që ti raportoni diku, apo... Po, ka patur dhe gjatë tërë periudhës gjykimit të ti, kam qenë kontakt me përfaqësuesit përkatës ndërkombëtar të cilët në atë kohë kanë qenë në Kosovë dhe i kanë patur gjitha informacionet. Pastaj, pra ju keni kontaktu gjatë gjithë kohës? Gjatë gjithë kohës, edhe për... Në organizatën ndërkombëtare. Këshillin për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të njeriut. Keni qenë madje më duket edhe antarë i këshillit. Po, edhe na drejtim pra i kemi raportuar të gjitha. Përveç saj, e kemi pas botuar edhe një doracak lidhur me ndjekjen e tij të pabazë politike nga ana e organeve të pushtetit të Serbisë dhe të njëjtën e kemi pas përkthyer në 6 gjuhë botërore dhe ja kemi shpërndarë të gjitha ambasadave në ish Jugosllavinë dhe më larg të gjitha shteteve të botës në mënyrë që të aktualizohet çështja e tij politike dhe të njëjtit të ndërpritet para burgimit. Këto që po e shohim këtu këtu është fjala përfundimtare e Magjistër Ukshinhotit në shqyrtimin kryesor në gjykatën e qarkut në Prizren i përmban një 21 faqe e ka shkruajtur me dorën e ti një mbrojtje briljante në të cilë i parashtron të gjitha tezat e ti pro Republikës së Kosovës dhe dëbimit të okupatorit të Serbisë dhe në fond në mbrojtjen e ti
Dhe me rastin e shqiptimit të dënimit 5 vjet, u deklarua, shihemi, do të shihemi në Republikat e Bashkuara Shqiptare, para trupit gjykus, pa kur fër trembje. Ankesa është ushtruar në gjykatën supreme të Serbisë, po s'kemi mujtur me prit në një farë rezultati dhe na drejtim ju vërtetu dënimi prej 5 vjetësh. Do të theksoj se si pas rëfimit të Ukshin Hotit, atë e ka vizitua edhe Natasha Kandic. Dhe një bised me te, me rastin e ardhjes, në Prizren ajo është mahnit me nivelin e inteligencës ti dhe me tezat e ti. Dhe njëta plotësisht është pajtuar me mendimin e ti dhe me atë se kjo është një ndjekje politike. Për atë arsye se veprime konkrete në drejtim të tezave të ti nuk jë ndërmarë, pa të cilat nuk formësohen edhe elementet qendrore të veprës penale për cilën akuzohej. Pra, edhe vetë zotri Hoti, po edhe ju si avokati keni ditur që keni nisur një luftë, themi kështu, apo një betej, pra kundër pushtetit dhe regjimit të atëhershëm, që natyrisht nuk ka qenë as pak dhe letë, pra që të hapet beteja me regjimin e sistemit Jugoslav, pra që ka qenë në atë ku. Cilat kanë qenë ato sfidat edhe peripetite dhe ju si avokat keni pas në shta presjone, kërcnime, gjatë gjykimeve të tila, gjatë rasteve të tila, të cilat i keni marë në mbrojtje. Ka qenë edhe guxim natyresht prej anës suaj edhe avokateve të tjerë që ka mbrojtur veprimtar të çështjes kombëtare. Po, me rastin, po e përmendin një rast dhe shumë rastet të tjera, me rastin e ndjekjes penale të grupit prej mëse 30 të akuzuarve, të cilët akuzoheshin se kanë themelu Ministrinë e Punëve të Brendshme të Republikës të Kosovës, prezente ishin në sallë edhe personat e autorizuar të sigurimit shtetëror, të cilët i njihsha. Në atë moment kam kërku nga kryetari trupi gjykus që të largohen personat 1, 2, 3, dhe pas dy herë vrejtjeve menzi janë larguar ata persona të sigurimit shtetëror. Natyrisht se atë e kemi bën në rrezikun tonë, e para dhe e dyta e kemi bën për interesin e të panderëve. Kështu që me një veprim të tillë këmbgulës të mbrojtjes, kemi qenë mëse 30 avokat mbrojtës, kemi arritur që nga 30 të akuzuar, vetëm 5 të mbahen në paraburgim të tjerve, ju ndërprej paraburgim nga në kryetarit trupit gjykus, dhe ishte një sfit bukur e mirë në drejtim të ngadhnimit të mbrojtjes për pasqyrimin e gjendjes faktike. Ose dhe gjyqtar shqiptar në atë kohë që pra kanë vazhdu punën edhe pas viteve të 90-ta dhe që keni hasur pasaj? Në Prizren, jo. Nuk ka patur në gjykata për atë arsye se mbretëroi fryma gjithë popullore në drejtim të gatishmërisë të gjitha forcave për dëbimin e okupatorit sërb. Avokatët mbrojtës në atë periudhë kanë luajtur rolin revolucionar, luftën në gjykatore, luftën kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve sërb në drejtim të realizimit të drejtave të poplit shqiptar. Pra, paska pas edhe raste kur keni nga dhny, pra, kur keni dal fitus. Po, mirë po, trala. Trala. Kryesisht. Në shfar baze keni dal, pra, triumfusi këtyne rasteve? Në bazat e paracitjeve tona këmgurëse. Për shemull, të kjo rasti e përmendur i 30 arrestuarve shqiptar, të akuzorve shqiptar, triherë me iniciativën time e kemi lëshu gjykimin dhe e kemi lënë gjyqtarin vetën. Ka qenë i detyruar prapë të këtij seancën dhe në këtë drejtim një formë e tillë e veprimit të mbrojtjes për shkak të shkeljes së drejtave të akuzuarve ka rezultuar me shikimin më objektiv të çështjes e cila ngriti. Prandaj edhe në drejtim
Ai, kryetari i trupit gjykus e ka zbut gjendjen në drejtim të ndjekjes penale dhe i ka liruar nga paraburgimi, vetëm dënimin ja ka shqiptuar, por jo ka ndërprerë paraburgimi, mëse veç 5 vjet kanë dalë në paraburgim të tjerëve, ja u ka ndërprerë paraburgimi. E të tjerët i priti lufta dhe të njëjtët nuk shkuan në vujtjen e dënimit me paralajmërimin tonë që duhet të largohen nga vendin në mënyrë që të mos i arrestojnë dhe t'i tërgojnë në vujtën e dënimit në Serbi. Për kundër u këshin hotit i cisju, bë që pastaj shkojnë në burgun e Dubrovës dhe në ditën që u lirua dhe u zhduk. Ajo ka qenë një muj para arë bombardimit e kam pas vizituar në Mitrovicë të Sremit dhe në bisede sipër në komunikimin në gjuhën shqipe na u ndërprer biseda kërkonin që të komunikojmë gjuhën serbe. Unë dhe u këshin i tham jo, lajmërone e prorën e juj, këso fardoj vizitash dhe në këtë formë nuk mund të realizojmë. Sigurisht, u këshin hoti ka qenur vazhdimisht i përcjellur dhe për atë arsye atërsi pris eklatant i popullit shqiptar e kanë pru me qëllim në Dubrav për ta likviduar si që kanë likviduar edhe të burgosurit tjerë të cëtë kanë qenë në vujtën e dënimit në Dubrav dhe i kanë pru prej burgjeve tjera. Dhe është të qudishme pra që edhe sot asaj dite ende asë një gjurë e ti nuk është gjetur asë këndë, pra asë në Kosovë asë. Është interesante se me një akt vendim të gjykat, të drejtorit të burgut të Istokut, të bjerën kompetencë të burgut të Dubravës, u këshin hotit ju ka falë një dit e burgut nga burgu prej 5 viteve, dhe a dit është lirua, dhe ajo dit ka qenë dit e djelë, dhe prej atëherit ma nuk dit asgjë për atë, se është gjallë apo është i vdekur për atë rështu se nuk ka prova dhe fakte në dritim. A ka pas mundësi shteti Kosovës pra të bëjt diqka në aspektin edhe të shrydzimit të forësave të tjera qoftë edhe ndërkomtare për të kërkuar personat e zhdukur edhe në këtë rast pra edhe shumë veprimtar të qështjes komtare një prej tyre edhe u këshin hotin? Është bërë mjaft në drejtim, e veçanërisht kontribut të veçantë ka dhënë motra e tij, Sevdijës dhe dhëndri Kasumi, mirë po në atë drejtim nuk është arritur ndonjë rezultat konkret për atë arsye se provat gjenden në Serbi dhe Serbia nuk jep dokumentacionet i ka bllokuar në drejtim të zbulimit të varrezave ose të zbulimit të njerëzve të cilët do shtamarë. Pra janë shtjerur me ndonjë gjitha mekanizmat e kërkimit? Nuk janë shtjerur dhe gjithë një matë e për duhet me qenë këmbullës dherisa dhe përtohet në arkivet e Serbisë për të zhdukurit si dhe për njerëz tjerë të cëtë janë në evidencën e tyre. Një rast që duat të ndoj nga veprimtaria juaj shumë e gjatë, sepse post të tjera është pra nuk arita që ndështëta dhe në fillim të ju prezentoj gjithë biografin tuaj, sepse ju jeni edhe doktor shkence, po ashtu edhe profesor universitare, autori shumë librave, por ajo që dëshiroj të ndale me qenëse po elaboroj më te për këtë periud, pra prej vitit 1999, në ndalemi tek një veprim tjetër i guximshëm i juaj e po ashtu edhe i disa avokateve të tjerë shqiptar, e që për disa fatkesisht pra përfundoj edhe me vrasje, me zhdukje, është ngritja një kalzimi penal që keni bërë bashkë me kolegët tuaj ndaj Slobodan Miloševićit në gjykatën ndërkombëtare në Hagë. Theksoj se kalzimin penal ka përgatitur i ndjeri, avokati eminent, me përmasat Kosovës dhe më gjërë Bajram Kelmendi, ndërsa ne kemi qenë si në nënshkrues të këti kalzimit penal, ndër të tjerët bashkëshortë e ti, Nekime Kelmendi, pastaj Hasan Hoti, avokat po ashtu, Bardhyl Qaushi, Indier po ashtu, Adem Bajri, Fazli Balaj, unë, Gjafer Maliqi, Testan Rukiqi, Teki Bokshi, dhe ky kalzim penal është drejtuar në Hagë me qëllim të ndjekjes penale të ndjekurit, të kalzuarit në terminologjinë juridike, Slobodan Miloševićit, Borislav Jovićit, Lazar Mojsovit, Rajv Dizdarevićit, Petar Graçininit, e të tjerve, për shkak të ushtrimit
të gjenocidalitetit shtetëror të Serbisë në kryme Miloševićit dhe me urdrat e personave të përmendur në kallëzim penal kundër populatës. Si erdhi kjo ide, zoti Susuri, pra ka pasur ndoshta edhe bashkëbisedime dhe me ndërkombëtarët apo me LDK-n atë ku ka pasur mbështetje edhe prej dikujt tjetër, sepse është kogjan një veprim në bashkëpunim me partinë politike LDK-n dhe me Këshillin për mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të njeriut me Selin Prishtinë, ka ardhur deri te ky konkludim që të parashtrohet kallëzimi penal kundër këtyre personave. Mu për atë arsye se dhuna shtetërore e Serbisë dhe urdhërdhënësve të ty nuk mund të durojë. Prandaj ishte njëra prej formave që dhe botës dhe gjukatës në hak ti të regohet, ti kalzohet e tër masa e cila gjenocidiale e cila ushtrohet ndaj populatës shqiptare dhe ndaj tër teritorit të Kosovës. Qa ndodhi pastaj me këtë kalzim penal? Me këtë kalzim penal nuk dihet fati këti kalzimit penal, por me rastin e gjykimit të Miloševićit në hak është marë për bazë një prej dokumenteve i cili në përmbajtjen e ti i ka elementet dhe provat të cëtë e vërtetojnë tezën e gjenocidalitetit dhe e urdhërdhënësve të përfshirë në këtë kallëzim penal. Mm-hmm. Është interesant ta përmendin këtë rast se në natën e aerobombardimit të forcave të NATO-s ndaj trupave ushtarake sërbe në Kosovë, në Bajram Kelmendi bashkë me dy fëmijët e tij është kidnapuar mu për këtë çështje kallëzimit penal të ushtruar atje dhe i njëjti është dukur. Po ashtu po theksoj se natën e njëjtë edhe unë jam sulmuar në shtëpinë time. Në sulmuar edhe ju. Në Prizren. Në Prizren në shtëpinë time, por fati deshti dhe me preventivat e marrë në drejtim të bllokimit të hyrjes në shtëpi arrita që pra si një sërbu me qka? Me bomba dore, me kalashnikov të grupeve të maskuara sërbe, së pari në shtëpin time, pas të një shtëpin e një ish komandantit policisë të Prizrenit dhe deri tek kryetari, ish kryetari i komunës të Prizrenit. Dhe në drejtim pra i ndërmarë këso farë masash. Pastaj në karanë me cërët pasoj e këti kalzimit penal dhe pasoja e mbrojtjes të grupeve shqiptare të cëtë ka qenë të akuzuar nga në e pushtetit sëmë të gjukatët e tyre. Si keni funksionu në atë ku pasaj në Prizren? Sepse duke që tatë keni qenë gjatë gjithë kohës gjatë luftës në Prizren, nuk e keni ishë Kosovën? Dojë mos kam qenë i dytyruar të lëshoj shtëpinë dhe të strehojnë, për atë arsye se ma rritën informacionet që janë duke më kërkuar dhe unë do më su strehova bashkë me antarët e familjes të këfarfisët dhe shokët. Për kas dhe gjatë tërë kohës kam qëndruar në Prizren, në këtë drejtime dhe e kam bajtur ditarin të cënë së shpeti do të publikoj dhe deri në ditën e qlirimit kam lëvizur prej në shtëpi tjetër për atë arsye se njerëz që të arrestoheshin, zieshin në përrrugë, në rëndë parin maltretue me pyetjet se ku gjendet Hazrat Susuri. Vërtet, pra, keni qenë i kërkuar gjatë gjithë kohës, por keni shpëtuar, pra, nuk ka arritur që me ndërrimin e vendbanimit, nuk ka arritur të gjej. Pra, deri në momentin kur kanë hyrë edhe forcat e kforit. Edhe forcat e kforit, dhe nuk kam guxuar të lëshoj Kosovën në atë drejtim përkatësisht Prizrenit. Dhe këtë artikull që po e shohim këtu, është shkruar nga vajza e ky artikull është i vajzës avokatit, po Kosovare Kelmendi, e cila avokate e njohur, avokate e njohur, e cila ka shkruar në mënyrë objektive çështjen e kallëzimit penal që ne ka bë Bajram Kelmendi bashkë me avokatët tjerë. Po. Çfarë ju ka mbajtur të motivuar në gjithë këtë presion juve? Që mos ta lëshoni pra punën asnjë moment, edhe t'jap një kontributin tuaj këtë drejtim. Në atë periudhë ka qenë periudha e guximit dhe periudha e thirrjes gjithë popullorit që të bëhet ball okupatorit sërb. Prandaj ajo ka qenë motivi themelor dhe kryesor që kemi qëndruar në kryerjen e punës së avokatit.
edhe ne thëmë se vetëm Oda Avokatëve të Kosovës nuk është suspendu. Të gjitha organet dhe institucionet tjera janë suspendu dhe Oda Avokatëve në atë periudhë ka vepru si odë e pavarur, pa ndikimin e organeve të pushtetit shtetëror. Ka ngelur ashtu. Ka pasur presionin ndërkombëtare, sepse është vërtet, zoti Zuzuli, që ka dhe që fjasin se... për atë periud, po. Diçka që ka qenë më lecuar, pra ju vihet natyrisht në falinderim bashkësisë ndërkombëtare. Presionet ndërkombëtare dhe ndikimi i bashkësisë ndërkombëtare në drejtim të ruajtjes dinjitetit të dhe dinjitetit të avokatëve. Për shembull, po e përmendi se gati në çdo gjykim të rasteve të shqiptarve nga ana gjykatave serbe kanë qenë prezent përfaqësuesit e organizatave ndërkombëtare dhe vazhdimisht kam qenë kontakt në informacionet ndaj tyre me dërgimin e akt akuzave, proceseve, për marrjen e pyetjes dhe formave tjera të njoftimit sa më intenziv dhe në këtë drejtim organizata ndërkombëtare dhe përfaqësuesit të tyre i kanë përpiluar dhe raportit ndaj shteteve të tyre dhe shteteve tjera në Evropë dhe më qërë. E pas luftës, ju vazhduat punën si avokati pavarur përsëri në Prizren? Pas luftës, po ashtu e vazhdova punën si avokati pavarur edhe pse përfaqësuesit e unë mikut kërkuan që të bëhem gjyqtar i gjykatës qarkut, por nuk e pranova atë dhe vazhdova. Ishte punë e rëndë. Ishte punë e rëndë dhe mendova që më shumë do të kontriboj si avokat se si gjyqtar. Mm-hmm. Prandaj edhe në drejtim u pajtova që ta vazhdoj profesionin e avokatit si profesion bukur i mirë dhe i pavarur. A ka pas iniciativa prej shqiptarëve pas luftës që për shembull të ngriten kallëzime penale për dhunën e ushtruar edhe për gjenocidin që është bërë në Kosovë? Po, ka patur, por në drejtim janë mbledhur edhe provat për kallëzime më njëherë pas luftës. E di që është formuar një komision pranë kuvendit komunal të Prizrenit dhe mbledh shumë prova për veprimtarinë gjenocidiale të ushtarëve, të policëve, paramilitarëve dhe qytetarëve të Prizrenit ndaj të ushtruar ndaj popullatës shqiptare. Mm-hmm. Dhe të njëjtat janë dërguar në organet përkatëse. Kujtohet që edhe komisioni e ka bërë edhe zhvarrosjen e disa të vrarëve në territorin e komunës së Prizrenit dhe me ekspertin gjyqësor janë përgatitur raportet për kacë dhe familjarët kanë ardhë, kanë marrë arkivolet, vërtet kanë marrë trupat e njerëzve të tyre të vërarë nga ana e policisë dhe ushtrisë sërbe. A mendoni që është një veprim i vonuar nga ana e institucioneve të Kosovës për një kallëzim penal për Serbinë, pra për shtetin e Serbisë? Nuk është vonë për atë arsye se veprimet gjenocidiale nuk vjetërsohen. Mirë po duhet në mënyrë komplete dhe profesionale të organizohemi në drejtimin në mënyrë që në mënyrë institucionale të veprohet në ngritjen e kallëzimeve penale ndaj personave përkatës dhe të ndërmirren masat përkatëse për ndjekjen e tyre penale. Po sistemin e drejtësisë pas luftës, si e vlerësoni? Në periudhën e unëmikut, ka qenë një gjyqësi e cila sa do kudo në ka mbart një praktik kur të mirë të vendeve perëndimore se si duhet të gjykohen çështjet dhe si duhet të mbrohen të drejta dhe liritë e njerëzit. Pas heqjes së mbikëqyrjes ndërkombëtare të Kosovës, pas shpalljes të pavarësisë së Kosovës, themelohen gjykatat e pavarura në Kosovë. Dhe na drejtim edhe e zgjidhen gjyqtarët, prokurorët dhe personelit tjetër në për gjykata. Dhe mendoj se grupi i gjyqtarëve të rinjë që të janë duke ardhur, për atë arsye se generata po ndrohet, janë bukur profesional sa i përket gjykatës themelore në Prizren. Dhe është njëra prej gjykatave më efikase dhe e gjykatave në nivel të profesionalizmit tyre. Po i përmendi një 5-6 gjyqtarë punojnë në çështje civile në gjykatën e Prizrenit,
jam mahnit me rezultate tyre pozitive dhe me punën profesionale. Pra dhe me efikasitetin në punë. Pra qenë ka te individi, jo tek sistemi jo, në përgjësi, sistemi është jashtëzakonisht e lëndëve. Sistemi është jashtëzakonisht i mirë, i përcaktuar, por mbaret prej individve si subjekte profesionale për kryerjen e detyrës së gjyqtarit, prokurorit me ndërgjegje më të lartë profesionale dhe me shfrytëzimin në mënyrë racionale të kohës së punës. Mund të arrihet edhe deri tek harmonizimi i të gjitha lëndëve të cilat presin në gjykim. Do të veçojmë edhe një rast tjetër tuajën, pra për të cilin keni shkruar dhe një libër që pra ishte mjaft voluminoz, mendoj. Ja, po e shohim pra këto, është ky libri, pra libri parë që po e shohim, pra keni marrë pjesë në gjykatën ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit në Strasburg. Po. Na shpjegoni pak për rastin në fjalë, pra. Si ka qenë ky rast dhe si bëri që të shkojë çështja deri atje? Ky rast është rasti i veprimit të organeve gjyqësore në periudhën e ulmikut, si dhe veprimi i komandës së KFOR-it me seli në qytetin e filmit në Prishtinë. Saramati, Rushdi Saramati, ish ushtari i UÇK-s, në atë bazë ishte caktuar si komandanti brigadës të 324 të zonës së dytë mbrojtësit të TBK-s në Zyrtësharrit. Me 24 prill të vitit 2001 u arrestua pa kurfër baze ligjore nga ana e policisë ndërkombëtare, nga policia ndërkombëtare, kryeput policët e policisë të Francës, Gjermanisë dhe të Finlandës. Pa. Dhe i njëti u dërgua në qendrën e paraburgimit të KFOR-it në Bonstil të Ferizajt. U mbajt pa kur farvendimet e një gjykate kompetente. Duke parë këtë situatë me qinda para shtresat nda i komandantit të KFOR-it për të liruar, nuk bënin kur far efekti. E pse ishte arrestuar, pra me qëfar arsyetimi? Rrezikimi i sigurisë në Kosovë. Vetëm ishte pse ishte me uniform të UÇK-s apo? Rrezikimi i sigurisë në Kosovë. Kush e kishte komandën e KFOR-it në atë kohë, pra? Cili shtet ishte? Si a kërë ishte komandë italian ka qenë si a kërë dhe me urdhrin dhe komandën e ti është arrestuar dhe është bajtur në Bonstil të Ferizajt deri më prej 24 prill deri më 9 tetor të vitit 2002. Në gjykatën evropiane të Strasburgut kam aplikuar pasi që i shfrytëzova të gjitha mjetet juridike pranë komandës së KFOR-it dhe komandantit të KFOR-it dhe përgjigjet ishin negative. Prandaj, pasi që në atë periudhë në Kosovë nuk ishte gjykata ushtarake e arsyetova të drejtën time që të drejtohem drejt për së drejtis gjykatës evropiane të Strasburgut. Pse? Këtë drejt e fitova dhe e bëra për atë arsye se policët të cilët e këshin arrestua të Gjermanisë, të Francës dhe të Finlandës ishin në shkruse të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut. Dhe në atë bazë automatikisht edhe për veprimet e tyre kundër ligjore e kishim të drejtën, e konsiderohet se kemi të drejtën për t'ju drejtue gjykatës Evropiane. Si u trajtua, pasaj, kjo qështje? Kjo qështje u trajtua në dhomën e madhe, u rreshtua për të trajtua dhe u mbajt shqyrtimin në dhomën e madhe të gjykatës evropiane të Strasburgut, ku e kam paraqitur edhe mbrojtjen. Mirë po, aplikimi i ynë u refuzua për shkak të papranueshmërisë, duke u bazuar në atë se mbas të urdhëresave të organizatës së kombeve të bashkuara, përfaqësuesit e KFOR-it, si dhe përfaqësuesit e shteteve ndërkombëtare të ulmikut, egzojnë imunitetin e tyre. Mirë po, në procedurën normale gjyqësore, e cila
gjykata e qarkut në Prishtinë, e dënoi me 5 vjet, arrita që basta ankesët kthehet në rrugëkim, të ndërpritet para burgimi dhe pastaj prokurori i prokurorisë ndërkombëtare të Unmikut në Prizren, Amerikania arrita që njëtat hekë që dorë nga ndjekja penale dhe të lirohet nga ndjekja. Është liruar dhe është kompenzuar për periudhër. Me gjithat në Strasburg, pra nuk është pranuar, është refuzuar. Është refuzuar, po. E qëfar i bërë që të shkruani, pra, madje dhe liber? Pra, Librin e bëna me qëllim që... Kogja faqe me qëllim është procedura. Prej arrestimit në polici e deri të arritjes në gjykatën e përpënja. E bëna që generatat ereja dhe perspektiva e Kosovës për të bërë antare e Këshillit të Evropës dhe automatikisht edhe me të drejtën për ta aplikuar në gjykatën e evropiane për të drejtat e njeriut, ti shërbej gjeneratave tjera pra, që... Pra, keni përmendur aty procedurat. Ti përmendin, po, format dhe procedurat se si arrije deri në gjykatën evropiane të Strasburgut. Pra, është cili farë loj i vademekum, do të thotë udhëzuesit për të aplikuar në gjykatën. Përndryshe, do të sqaroj se Kosova ende nuk mund të aplikoj në gjykatën evropiane për të drejtat e njeriut, për atë arsye se nuk është antare e Këshillit të Evropës. Në momentin kur bëhet antare e Këshillit të Evropës, ekzojmë të drejtën për të aplikuar gjykatat e Strasburgut për kundërliqëmërit e vendimeve të gjykatave dhe të institucioneve tona për ta kërkuar mbrojtjen jashtë suazave shtetërore si e drejtë e cila si gjykatë e cila ta bëj kontrollin e liqëmërisë, kushtetutshmërisë dhe të zbatimit të konventave evropiane dhe të konventave tjera ndërkombëtare. Përndryshe në 22 kushtetutës të Republikës të Kosovës thotë çdo dispozit kundërligjore i nënshtrohet konventave ndërkombëtare dhe zbaton konventat ndërkombëtare, pa marrë parasysh se dispozita është kundër kushtetuese ose kundër ligjore. Kanë prioritet konventat ndërkombëtare. Nga kjo perspektivë tani, pra me gjithë këtë përvojë të gjatë, me gjithë këtë bagazh të madh profesional, si do ta përshkruani me disa fjali pozitën ose rolin e avokatit në një shoqëri? Avokatura është institucion i pavarur i rëndësisë bukur të mirë në drejtim të mbrojtjes dhe të përfacimit të palëve të cilëve ju cenohen të drejtat dhe drejtë nga në organeve dhe institucioneve shtetërore. Këtë drejtim, avokati duhet të jetë objektiv në drejtim të mbrojtjes së këtyre të drejtave të njerëzit, duhet të jetë i afërt me palët, duhet të jetë i sinqert në drejtim të marveshtjes për përfacimin e palës dhe duhet të jetë këmbgulës në drejtim të realizimit të drejtave të palëve në procedurë, duke i shfrytzuar të gjitha mjetet juridike brenda vendit, në perspektivë edhe jashtë vendit në gjykatën evropiane për të drejtat e njeriut. Atëre, avokati si tillë është komplet. Çdo veprim kundër këtyre parimeve që të përmenda nuk hyn në bagazhin e detyrave të përcaktuara ligjore të avokatit. A është i keq kuptuar ky profesion në publik, shpesh herë pra kur del në mbrojtje të një personi i cili nuk është viktimë dhe thuhet se ky avokat po e mbron këtë kriminal? Jo, avokati e ka detyrë me mbrojtë, se cilin klientin që me lejmërot. E kjo pra keq kuptohet në publik? Ajo keq kuptohet, për atë arsye se detyra primare është avokatit. E gjykata është ajo e cila thotë se është kriminal, është kriminal apo nuk është kriminal, dhe verdikti i gjykatës është meritor. Edhe avokatët kanë të drejtë që ti përdorin mjetet të gjitha mjetet juridike deri në fund. Po, që ta mbrojë përsëri personin i cili ka faj apo nuk ka faj. Patjetër. Për atë arsye se ka përcaktuar dhe kodi i procedurës penale. Po të mos kishte avokatët, e rëbët shkelja e dispozitave të kodit procedurës penale dhe vendimi rëzot, verdikti rëzot. Pra ndaj është e drejt ligjore avokatit për mbrojtje ligjore të palës. Keni ndështë andë një mesaj për brezat e rritë avokatve? Gjithë një ma tepër du të jenë sa më objektiv,
do të rastet të cilët i marrin ti studion në mënyrë serioze, me hulumtimin e praktikës gjyqësore, me hulumtimin e rasteve të vendit dhe rasteve ndërkombëtare, në mënyrë që të kompletohet dhe si tillë të jetë i përgatitur në çdo seancë, e jo me shku me durë në xhepa në seancë dhe mu hutu se çka po ndodh në seancë. Pa përgatitje paraprake nuk mund të jesh avokat i mirë fillt. Unë për cilë literaturën ndërkombëtare është një avokat amerikan i cili i ka mëse 100 romanet e tia, nga praktika e ti gjyqësore, shpesh i lexoj ata, edhe në këtë moshë i lexoj ata, në mënyrë që të përfitoj nga i ta. Në formën dhe mënyrën e veprimit ta. Në çështjet përkatëse. Faleminderit shumë për kohën që keni gjetur të jeni pjesë e emisionit personale. Unë besoj që do të kemi mundësi të takohemi edhe herave të tjera me tema të cilat janë në interes të shikuesve tonë e natyrisht që prekin në fushën e drejtësisë. Ju falenderoj në ftesën e juaj dhe ju dëshiroj sukses dhe punë të mbarë. Faleminderit shumë. Miqtë të dashur, kaq sa i përket këtij emisioni, ju falenderoj për vëmendjen me personale dhe me një tjetër personalitet takohemi javën e ardhshme. Mirëmbëjtje.